Ja ku jemi në kuzhinën tonë për të filluar me njerë me recetën tonë të parë. Mirë mëngjes, si Albana. Mirë mëngjes. Qëfar do gratuajmë si recetë të parë? Sot kemi tre receta, sërish të shpejta, të thjeshta, ekonomike. Të gjitha këtu në mbledhë 3 në 1. 3 në 1. Ja vlenë në një dit me shi, atë supën me trana. Ja vlenë gjdo dit. Po. Sepse është ekonomia e gjepiton. Atere, kisha vendosur që të bëja perimet parën, por nga që kërkojnë që brumit vi pak, do bëjmë gjevrekët. Të pak të nuk kështu e di që i thonë kosovarët. Dhe kosovarët mbanë për një tradit më të fuqishme, i mbrojnë më me fanatizëm traditat. Ne, për shumë si unë, e kalojmë një qikë në tradit në moderne. Në modernojmë pak, po. Dhe pra ndajme, që unë kam thënë që vazhdimisht do shkelbi traditën, dhe pse thyë tabun time të aziatikës, po, jemi bashkë në tradit, në tradit dhe në kohë. Atere, për gjevrekët, na duhet miell, atere, masën nuk po e them, sepse kjo vërtet është një recet e tillë. Në basës duhet mielli, kripa, kosi, vez, susam, maja. Do thonë njëve përse Albana ti nuk vendos masën. Sepse, në një lukë kosin e kemi, e shikojmë vetë me sy se sa brumë kërkon. Atërë, unë e kam vendosur mielin tu, si kur se kam edhe mielin pjesën tjetër, e kam vendosur rezervë, që nëse do di, nëse do më duhet ta përdorë. Ta përdorim, po. Atërë, në ujë të ngrotë, të vakët, jo të ngrotë, ne vendosim majan. Majan. Majan e fatë. E kemi me një të vogër. Po, të tretë. E kemi thënë që në... Do, pa, kërdoro. Vendosim kosin. Tek majaja, Niki, vendos pak. Kjo është e veçanta ime. Ndryrja, Albanës. Ndryrja, që brumit të dali pak i verdhë. Po, këtë një ngjyrë të bukur, por merë dhe shije, merë dhe vlera. Kemi thënë për vlera, dhe mënë, unë them shkel tradit, tradit, po atë pak aneksin ti me kërkoj një qikë. Po, një e të razojmë. Vendosim kripon, nuk na duhet sheqer, me themi gjithmonë. Në brum, vazhdimisht duhet miell, sheqer. Kjo recet nuk thot për sheqer. Dhe vendosim mielin. E të razojmë. Nësi ku të të duhet përzirja më fuaj. E vendosim. Nuk to nuk është se kanë një radhë. I trazojmë. Ka njërë të veçantë. Ndjeva, po. Nuk është është joshtë, turmeriku, nuk është është joshtë si aromë. Por në ngrënjë është gjithë tjetër. Rëbitëse, ma dje, si aromë. E, janë... India shuhet për parfumrat, erat, aromat, gjitha këto shuhet. Që këshu... Ja, e shikon brumi da një fillojit marrë atë... Po, duke si ku ka të verdh veze. Gjëshe, veza nuk më duhet këtu, e shtëm nga pak. Ka bërë një mas më të vogël. Për shumë, djenë të këmollët, mollët e mija ishin më tepër, ishin një shile, po ishin jo të bëra mirë. Tafta. Po, do të thotë që tek mollët, duhet që edhe mollët ta përpi pak masën e brumit. Se faktikisht dje, edhe aq nuk më ndërruan. Ne jemi një shpi. Ne jemi një shpi. Vërtet mund të kenë shije, por unë duhet të jemi ju njësh. Pa ekranë. Mundohëni që mollët të jenë pak të buta, që të përthithin mirë brumin. A, këtu ishte sekreti, pa, i mollëve të skuqra. Gjë që dje ishte ma e fortë, molla. Atere ne bashkë më të ndajmë dhe sekrete tona. Që të thua, shta dhe gjonë kush? E, ne të gjonë, që temi? Jo, jo, ne dhe për te ekranit, kaqë. Kjo shimi që po gatuan mund tjetë një ide shumë mirë, pra të që ne folëm pak më parë për t'jallë të fëmive me vete në shkollë, kështu që mbaj një shënim recetën. Me djath bebe, ta lyesh është shkollë gja mirë.
Jo, ti marrësh me vete, sepse unë do t'i bëj në, do t'i bëj edhe në shkopinj. Edhe në form harku. Ja. Kjo kërkon që të ri pak. Që të vi pak, duke qenë se kam maja edhe do i duhet pak. Për... Do edhe pak miell, do të pak. Miell po, se kuptova që ishte ishte i butë. Nga pak do ta punojmë. Ja më thua do të ndaloj. Ja, dal aty, kaq. Dersa Dora, në momentin që bëhet shkëputja e brumit, nga tasi... Nga tasi, këtë sekret e kemi mësuar. Pra në momentin që të razohet me lukë dhe brumi shkëputet nga tasi, është gati. Nuk do vaj, nuk do ves, nuk është se... Do vetëm pak... Nuk është se kemi anashkaluar, po nuk do azhen të tilë. Po. Veza është... Më te preverta e vezës është për t'i dhënë gjyrë në fund, kur e pjekim. Në fund, atër do t'a përdorim. Ju mund të eksperimentoni. Atëre. Tani fillojmë e punojmë pak me dorë, sepse është një lidhje organike brumë edhe ngrohtësia e dorës. Apo jo, Alban, a kemi thënë? E kemi thënë. Dhe ngrohtësia e dorës, një, revolucion e frigorifer, dy, janë disa shpreje që unë i përdor shpesh. Pa. I përdor shpesh edhe të vinë vetë për t'i thënë, duke qënë se i praktikon. Jo dhe më kodë, Djola e përmëndi revolucionin e... Në frigorifer. Në frigorifer. Revolucion në frigorifer. Revolucion në guzhin. Të ndryshëm një mendësi, një kultur të ushqyerit. Sepse realisht, keq ushqyeri është problemi math, ndërkomtar, i vetëm në vëndin tonë. Të edukojmë brezat, fëmijët, mënyrë që të din të zgjedhin ata vetë, se qëfar është e mirë dhe qëfar është e dëmshme për shëndetin. Në një moment, kur më të pyet Albana, qëfar ka frigoriferi ytë, unë të thash, ka shumë gjyra, ka shumë perime, ka shumë perime. Të ne, e kemi punuar... Unë nuk flasë, nuk dua të tregojmë shumë sinqertë. Po jo me jo, se në ngrirë kam edhe unë... Se ka edhe gjërat të tjera, po gjithë se si... Shi, në ngrirë kam edhe unë, kështë asë i s'kam. Se po mos kisha, në ishe pak me do. Po të mos të regohem në ta, po. Po jo, e ka dalë. Po gjithë se si, jemi vetë ataj që zgjedi. Në përgjithësi, në përgjithësi. Se plus që dhe puna ime në guzhin, më ka dhenë mundësin që... Të mbaj pak ushime në frigorifer. Atëre, këte e marim, e largujem pak më tutje Niki, dhe e punojmë. E punojmë brumin, ky është brumi që do të na shërbente për këtë recetë. Shofim duke punuar Albana dhe duke lexuar përbërësit e recetës tonë, për çfarë ju nevojitet juve kjo recetë? E thamë, një mënyrë është për ta vendosur tek çanta e fëmijëve me vete në shkollë, në mënyrë që ta konsumojnë gjevrekët, me këtë emër e kemi gjetur, një gotë qumësh ose kos, ne përdorëm kos. Gjysëm nuke maja, pak sheqer, pak krip, miell, dy vez dhe 100 gram susam. Vezët dhe susamin ende nuk i kemi përdorur. Kemi realizuar brumin, ja të kësht, kemi shtuar për këtë njyrën e verë dhe të bukur që ka marrë pak tur me rikë, aty tek mielli, ose tek tretja e majas. Në moment që mielli shkëputet nga dora, shif, do të thotë që edhe kjo është gati. Është një soj për brezat që janë më të rinjë, jo mosha ime, kuptohet, është, po t'jenë gratë e moshës time, dhjenë dikur në lanin që qafët në këtë mënyrë. Po, do të punohet më së miri, më së miri. Shikoja. Pra është një lojë njëshje delikate e brumit. Është mardhënja anvis, brum, brum, gatim. Kjo është në regull, kjo është në regull. Do qëndrojë? Do t'a lë këtu, në këtë pjesën këtu, të lajë rohë pak duart, sa të filloj, të vendosë në membran. Kjo është brumi dhe sa gjivrek mund të përgatisi me këtë brum, Albana, apo varet forma dhe madhësia që do t'u japim për t'i përgatitur, për t'i pjekur? Faktikisht, ajo do një orë. Do një orë të qëndrojë. Një orë që të qëndrojë. Mos haroni, mos haroni. Kjo kapet, zihet, edhe me kosë. Edhe me qumësht? Me qumësht ose me ujë. Por qumështë duhet jetë i vakët. Kosi? Kosi në nuk mund të vendoset vakët, po më e mirë është që pregatitja të jetë me...
Me qumë që në vakët ku majaja shkrin akoma dhe më mirë. Nëse është majaja e butë e bukës, është akoma dhe më mirë. E qartë. Po e lëmë ne të qëndroj? Atëherë, e lëmë përgatisim recetat e tjera, e vendosim ato letrën e telefonit. Që kemi... Dhe tregojmë pak zonjave tona, publikut, dhe dhe zotrinë që gatuaj, për bërësit e recetës tjetër. I shojmë dhe në ekran, i kemi në ekran. Marë gatuante shumë, që këshu... Se kemi bërë këshu si vetëm për ambisat. Ka dhe zotrinë që gatuaj. Pra, do t'i drejtojmë i kësë të kësë dite publiku. Për mendimin tim, shefat e guzhinës janë... E, janë pak maskilisë, janë në të fëqishëm. Po që si jam dakord. Ah, ja që të... Po që nuk jam dakord. Niki, këtu... Në guzhin, jo, okej, kam të tepër emra ose shefa meshkuj të njohur në përbot që lakohen dhe që janë shefa guzhine, por... Normal, nuk kanë ashkaloj absolutisht femrat, sepse mi gjitha femrë janë vetë. Dhe jam pro femrave, gjdo femrë, gjdo grua është e fuqishme, është e sukseshme në lojnë e vetë, në shpinë e vetë dhe në punën që ajo bënë. Cila është super fuqia jote? Jam femrë dhe gatuaj. Imja, është energjia pozitive. Okej. Është energjia pozitive. Atëhere, për këtë recetë, ne na duhet të marrë dhe një tjetër këtu. Kemi speci kuq, speci jeshil. Kemi perimet, që speci kuq, speci jeshil, një patlidxhan, një kungull, kaq. Është shumë, shumë, shumë. Po jemi perime fure. Perime fure. E presim në katër këtë gjë. Ja. Sepse speci është i madhë, e na duhet për këtë, na duhen salcë domate, ose domatini, na duhet... Djath ka qka val i grirë, na duhet pak mozzarella, hudër, piper, galet, krip, borzilok, dhe dashurin për të bërë këtë gatim. Për t'i shtuar akoma më te për një gjyra. Atere, kjo është me galet. Gjë që, njëse kom niki, sa dhe ti të val më ndështë tuk, shkojmë, nuk kemi galet, qarë bëjmë? Shkojmë të fura e bukës, bukën e dim që pritet. Kërkojmë thërmijat e bukës, që ngelim, i vendosim në mikser, dhe... A, e kemi hequn e të fruqar. Dhe i këthejmë në mjerë, në bure. Në regull, ja ku e kemi dhe këtë gjë. I patlxhani që ka kështu buçkofi. Riciklime, po, sepse kam në mend një recetë tjetër për atë patlxhan, prandaj. Unë ta preva. Jo, mirë e bëre. Preva për mirë e bëre, shumë mirë e bëre. Ti kishe për tavë apo jo? Po, shumë mirë e bëre. Të mëdhaja pak ato gjëra. Po. Sepse koha që do të kalojnë në tavë, do të hedhim direkt në tavë apo do kalojnë në proces? Jo, do të kaloj aromatizimi apo miksimi me njëra tjetrën. Këtu, të gjitha këto. Dhaja këto. Këtu. Pra, 2-3 herë. I marim këtu. Ti e në të dalguesh me mirë. Po, kemi tani këtu. Kripën. Te heqim këtu se me këtër shumë. Kripën këtu. Pak piper. Kemi piper me 3 ngjyra. Gjë që unë e kam vendosur këto. Pra, e grim një moment. Këto. Borzilokon. Borzilok do pak si shumë. E heqim edhe këto këtu. Kemi hudrën. Gjë që do të vendos. E grim direkt të këperimet. Të këperimet. Pra, e shtypim ose e grim në rende për të lëshuar më të për aroma. E mirë, gjë e mirë është në rende. Sepse, nëse kemi atë shtrydhësen e hudrës, vërtet që jam banë të pjesën e... Brëndshme. E brëndshme, po do nuk konsumohet... Skumbete dhe gjitha të... A, kjo është... Nuk marim shumë hudrë. Po. Më mirë në rende.
Pra kthehemi, ndonjëherë janë gjërat primitive, primitive, jo primitive të lashtisë, po primitive që dikur bënin prindëritan janë akoma dhe më mirë. Mm-hmm. Nuk ekzistonin këto. Këto janë lehtësira për ne. As nuk diskutohet, si tregova dje un. Atëherë këtë e kalojmë këtu me fik. Kalojmë te rendja. Gjëra që jam shumë e sigurt që dhe ju i dini, por është procesi punës që unë duhet i them. Ja, mund ta bëjmë edhe një pritje. Edhe këtu i heqim. Pak e zhurmë, por na duhet kjo hudhra me të drejtë. Kemi lugën e vogël, që i trazojmë. I trazojmë. Erëzat. Ja, këtu këtu. A dhe kjo galet do t'i veshim perimet nga jashtë, dhe i mbron. Këtu, gjë që mund të rridhet edhe në tavë. Kontë. Pak janë këtu, këtu pak. Pak, pak, po s'janë pak, edhe mirë e ke niki. Pak, pak, po nuk janë pak. Janë sepse fix, ma dje. Jo, sepse u s'kam për kungullin, ku? Ja, ku shkoj? Janë fix, e kemi shkoj? Jetar e heq? Për syrin. Po. E, në në njëherë dhe syrim. Për këtu. E kalojmë këtë në gjysëm, si që thamë. Kjo kalon në tu, 1, 2, 3, 4, pa, në 5. Të gjithë të përbërësit tjetë të shtojnë. Gjë, apo jo? Të gjitha. Mm-hmm. Kemi ndezur, kemi furën në parangroje. Të këtu. Një, kjo s'ka nevojë të prien. Kjo është në fund fare. Do t'i shtosh në fund. I vëm një dy me që ti vendose. Vendosim. Vajin e ulirit. Sërisht vendosim kripën. Dhe të vendoset në furë, për para se të shkëputemi për publicitet? Ka një proces tjetër? Ne shkëputemi për publicitet, shkëputemi, pa tjetër, se zonja do të shikoj sërisht. Po. Gjën. Po, mesa... E do të ndaloj këtu me juve. Doja që ta sillnim ndoshta gjysmë të përfunduar të pjekur. Kemi diçka tjetër për të vendosur në furë? Atëherë të vendos në furë gjevrekët. Gjevrekët, në regull. Pra do t'i punojmë bullimin për t'i pjekur në furë. Me vajnë. Deri këtu e lam procesin e tabës. Po, sa bëdhe gati unë edhe djathrat. Okej, në regull. Publicitet, rikëthemi pas pak.